ke ble? Ku e ki ti gjitha këto atë pare? Po ec, more. Fal, ku ka, te unë e kam ble Ledri Vulaj, që ta e ngojnë këtë, kjo është kjo vdes Jo, për me ma pa ona vetëm jam, njëherë, zemër. me dalë videoklip te ai, edhe gjithmonë plus edhe Ledri ka shënu aty te shtrati saj, që kjo dolqe. Jo, ma, Ai është jo, klienti ma jem sa ona për formacion, jam. Milot Rashica që lum për S'po më Kosovën dhe intereson, Galatasaray, po çfarë flet edhe ajo Kush është është klienti ai? im, Kush ja si është Rasani, po ta tregoj. Kush është ai? Na S'po se më ra puna, intereson. po ti tregoj emra, Mos që ti ki përmend emra, ëndër se me nej, asnjë nivo ti s'ka ki me ta drejt qu. me nej, me Asnjë ta. nivo s'ka me S'kam ta nevojë qu. se unë gjysmë Asnjë. milioni kom investu këtu, ty s'kom e Asnjë lënë me nivo. fitu. Ty edhe tjerëve. A gjeni? A gjeni? Po zemër, ti Gjysmë je milioni i kam të intimidu dajt, prej diku daj prezencës bë. tënde, ja pse që ç'po ty- kuqesh? Unë kuq në gjithmonë. Sepse A kur pishe, këndoj, se unë rren, fole, jo, ti rren, rren, zemër. se the parzit, e the parzit, se s'keni menaxher, kjo tha, tash po ty s'kom thonë, kom thonë, në fakt ka thonë që kanë menaxher, e anon të kjo, edhe të kushtrimi se kanë pas dashni nga jashtë. Po, ato që kanë thonë, kjo është rrenc, kjo është rrenc mashtruesi. Ua, prej Isa Boletinit kthej, ua. Po normal, normal, ai mirë, Ronaldo e ka pas shok, Ronaldo në Brazil. Ronaldo, kush është ai?